Mirë se vini në kursin për lingvistik. Unë quhem Besa dhe gjuha ime është Shqipja. Era e vereut dhe djeli ishin duke u ngrindur, se cili ishte më I fort, kur një udhëtar I mbështjellu në një palto të ngrot erdhi për gjatë. Ata u pajtuan me atë, që I pari që do të kishte sukses për ta bindur udhëtarin që ta zhvishte palton, do të konsiderohej më I fort se tjetri. Pastaj, era e vereut filloj të fryej aq fort sa kishte mundësi, por aq më shumë që fryente udhëtari aq më tepër mbështjellej në palton e ti. Dhe më në fund, era e vereut hoqi dorë të përpiqej me tej. Atëherë, djeli filloj të ndryqoj me ngrohtësi, dhe udhëtari më njëherë zhveshi palton. Dhe kështu, era e vereut ishte obliguar të pranonte djelin si kur më të fortin nga të dytë.